Kërkesa e SPAK-ut për arrestimin e numrit 2 të qeverisë Belinda Balluku do shfrytëtohet nga Parlamenti pas datës 22 janar. Kryeministri Edi Rama shfrytëzoi podcastin e përjashëm për sqaruar qëndrimin e mazhorancës socialiste se asnjë kërkesë e prokurorisë posaçme nuk do të shfrytëtohet nga kuvendi para se të dalë vendimi përfundimtar i gjykatës kushtetuese për masën e parë të sigurisë, atë të pezullimit të zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Nuk ka asnjë gjas që ne, shumica qeverisë dhe parlamentare e këtij vendi, ta shqyrtojmë kërkesën e ngutur të prokurorëve për të autorizuar masa të reja ekstreme, të cilat edhe në dritën e raportit të ekspertëve të Këshillit të Evropës, edhe në dritën e raportit të Komisionit të Torturave të Këshillit të Evropës, edhe në dritën e shumë shkaje tjetër, janë vërtet për të marrë dhe për të gjykuar me shumë qetësi. Por jo pa mbaruar një herë me themel procesi që kemi hapur në gjykatën kushtetuese. Rama i cilësoi të nxituar kërkesën e SPAK-ut për zvendësuar masën e sigurisë pezullimit nga detyra me arrestin ndaj numrit 2 të qeverisë Belinda Balluku. Në çdo vend ku drejtësia nuk vrapon, po gjykon, ajo do priste fundin e gjykimit për një masë, para se të kërkonte një masë tjetër. Sepse shteti i drejtës nuk është shesh as për kashillëk mes pushtetet të pavarura, as për përsheshin e një pushteti në territorin kushtetues të një pushteti tjetër. Në këtë podcast, kryeministri Rama shpjegoi se ka nisur analizën e reformës në drejtësi duke folur për brutalitet të pushtetit gjyqësor. Rama shfrytëzoi një raport të Këshillit të Evropës për të vënë në dukje disa elementë të sistemit të drejtësisë në Shqipëri, si përdorimi i tepruar i paraburgimit, cilësia e arsyetimit gjyqësor e mos garantimit të drejtës së mbrojtjes. Kemi nisur analizën e thelluar të shenjave shqetësuese të brutalitetit në ushtrimin e pushtetit gjyqësor. Pas 2 kulminacioneve shumë të forta. Pezullimi antidemokratik i një antari qeverie nga një prokuror dhe një gjykatës me një vendim të shkallës parë dhe tentativa e magjistratëve, gjykatës e prokuror bashk të Shqipërisë për të rritur vetë pagat e tyre duke shqyer arkën e shtetit. Në 31 tetor, SPAK-u mori të pandehur zëvendës kryeministren e ministren e infrastrukturës Belinda Balluku me akuzën e shkeljes së barazisë në tendera në ndërtimin e tunelit Llogaras. Hetimet ndaj numrit 2 të qeverisë u shtrinë edhe në tenderin për ndërtimin e unazës së madhe të Tiranës e në 20 nëntor me kërkesën e SPAK-ut gjykata e posaçme vendosi si mas sigurie ndaj Belinda Ballukut pezullimin nga detyra e ndalimin për të dalë jashtë shtetit. Kryeministri Edi Rama vendosi ta godas këtë mas sigurie në gjykatën kushtetuese. Kushtetuesja në 12 tetor vendosi ta pezullojë masën e sigurisë duke caktuar 22 janarin si datë për shqyrtimin e ankimimit e Belinda Balluku rikthye në detyrë. Në 16 tetor, SPAK-u ju drejtua parlamenti duke kërkuar autorizim për arrestimin e numrit 2 të qeverisë Belinda Balluku, duke argumentuar se përveç tenderit për tunelin e Llogaras, zëvendës kryeministri apo hetohet edhe për 7 procedura të tjera prokurimi.